Zoti Berisha është kthyer në një tregimtar prallësh që dëgjon vetëm veten e tij dhe as antarët kukullat kabinetit tij nuk e dëgjojnë. E jo më qytetarët e Tiranës që e shohin përditë me çmimet në treg, me gjendjen e tyre ekonomike, familjare, se çfarë kosto të lartë paguajnë, duke mbajtur një shakaxhi të tillë, një shakaxhi të paaftë të tillë në kryet të punëve të vendit.